Përshëndetje klasa të 6-ta. Shihemi për orën e përsëritjes për test. Atëherë, çfarë do të ketë në test? Duke qenë se lënda jonë përmban një program jo shumë të gjatë, ushtrimet e testit janë vetëm 5. Cilat janë tipet e ushtrimeve që ka testi? Ushtrim, patjetër një nga ushtrimet, mund t'jetë dhe i pari, është shpjegoni termat. Unë kam marrë disa terma. Numri i termave varet se sa do të jetë, por nuk do të jetë shumë i madh. Termi i parë që kam marrë është diabet. Çfarë ishte diabeti? Për ata që kanë studiuar mirë, e kanë parë se diabeti ishte sëmundje që vjen si pasojë e tepricës së sheqerit në gjak dhe e mungesës së hormonit insulin. Pra, nuk duhet ta përshkruani juve diabeti është sëmundje. Jo, kjo nuk është përkufizim. Është teprica e sheqerit në gjak. Raditje. Raditja është rënditja e disa matjeve në rend rritës ose zbritës. Këtë e vendos me dëshirën tënde. Prove drejt. Kemi thënë që një provë quhet e drejt, kur personat që marrin pjesë në të janë të së njëjtës mosh, të së njëjtës gjini, të së njëjtës madhësi, janë me të njëjtin pozicion dhe kanë të njëjtin mjet që përdorin për provë. Një ushtrim tjetër që do të jetë në test është funksionet e organeve tona kryesore. Funksionet e organeve tona kryesore, unë këtu kam trajtuar mërçin. Mund të jetë stomaku, mund të jetë një organ tjetër. Më kuptoni? Ju i keni ato që keni marrë shënim, nuk do keni gjëra që nuk i keni marrë. Të gjithë çka që do të jetë aty do të jetë e marrë. Atëherë cilat janë funksionet e mëlçisë? Unë po i përsëris. Është depozit e sheqernave ose e glikogjenit. Ruan vitaminat dhe hekurin. Largon helmet ose toksinat nga organizmi. Ndihmon në tretje duke prodhuar lëngun biliar të tëmblit që shërben për tretje. Shëndron proteinat nure. Këto janë 5 funksione. 5, ka thënë mësuesja, jo 500 sa që ka mërqia. Mërqia ka shumë. Jo më kotë mësuesja ngulmon të mërqia, sepse mërqia ka shumë funksione, atëherë të pak të mësojmë 5. Një tjetër ushtrim që do tjetë në test, do tjetë funksionet e sistemeve të organeve tona. Ne kemi shumë sisteme organës që na plotësojnë të tërin për të qënë të shëndetshëm. Njëri nga këta është sistemi kockor. Në fakt, i kemi marrë të funksionet e sistemeve të organeve, gjithmonë flasë për ato që janë të shënuar, ato që keni marrë në shënime. Atëherë, unë këtu po kam trajtuar sistemin kockor. Në sistemin kockor, cilat janë funksionet e sistemit kockor? Funksion mbrojtës, mbron trurin dhe organet e brendshme si zemra dhe mushkëria. Funksion depozitues, është depozit e kriprave të kalciumit, fosforit dhe silicit. Funksion prodhues, prodhon në palcën e tij rruazat e gjakut. Ka funksion lëvizor, sepse bashkë me muskujt siguron lëvizjen dhe siguron qëndrimin vertikal të personave, të njerëzve. Këto janë 5 funksione. Po sikur ta kishim të sistemit të tretjes? Kur themi të sistemit të tretjes, do të fillojmë që nga goja. Normal, në gojë fillon tretja e sheqernave. Në stomak është depozit e lëndës ushqyese. Vret organizmat patogen në përmjet lëngut stomakor, copton proteinat. Në zorën e hol, bëhet tretja e lyrave, sheqernave, proteinave dhe bëhet përthithja e lëndëve ushqyese të tretura. Dhe në zorën e trash, bëhet vetëm përthithja e ujit. Pra, këto ishin funksionet e sistemit tretës. Ju i keni thashë të gjitha të shënuara. Një tjetër ushtrim që do tjetë në detyrën e testit. Të shkruani do tjenë disa organe dhe ju do të shkruani emri shkencor të tyre. Unë kam marrë 3 organe, ne kemi folë për 6, do t'i them dhe të 6-ta. Nuk do t'i keni të 6-ta në test. Atëherë, unë kam marrë këtu mëlçia. Mëlçia në gjuhën shkencore njihet me emrin hepar. Mushkëria njihet me emrin pulmon. Veshka njihet me emrin rens. Në shumës, veshkat, zemra njihet me emrin kor,
Truri njihet me emrin cerebrum, stomaku me emrin stomakus ose gastrio. Ushtrimi i fundit që do trajtohet në test është e vërteta apo e gabuar dhe korrigjojmë thënjet e gabuara. Kujdes ke korrigjimi i thënjeve të gabuara dhe kujdes ke përcaktimi nëse është thënje e gabuar. Patjetër që ka pak thënje të vërteta. Një pacient ka 40 rrahje në minutë. A i vuan nga tensioni i lartë i gjakut. Si është kjo thënje? Për ata që e din shumë mirë sa është numri rrahjeve në një minutë, normal që kjo thënje është e gabuar. Po si do të jetë korrigjimi i saj? Pacienti që ka 40 rrahje në minutë nuk vuan nga tensioni i lartë i gjakut, por nga tensioni i ulët i gjakut. Ose mund të jetë një përgjigje tjetër. Pacienti që ka 40 rrahje nuk vuan nga tensioni i lartë i gjakut, sepse ai nuk ka numrin normal të rrahjeve, 60 deri në 80. Ose dhe fjalitë të tjera që i përkasin qoftë sëmundjeve, qoftë të ushqyerit, funksioneve të ushqyerit, do të jenë në lidhje me këtë lloj ushtrimi. Okej, faleminderit shumë. Miru dëgjofshim dhe miru pafshim. Kjo ishte ora e fundit. Miru pafshim në shkollë. Tashmë. Në shkollë.